Ce ai supești, tu? Vien mare, grus martu, me ani kuj nek qëru mund sot kish tu pesh, a? Kshirë mare vetën, mare që e bozi si... Labrador, e? Po që ti thot shefi? Ani me? Labrador lësho ka rikën. Labrador kape ka rikën. Por han bubaj. Ti kumbru ty, po ja u kumbru zojave. Bravo, Daim. Ti veç e hop gujë, edhe cicerat, edhe më kanë zënë so... Do të t'i dhamë. Kuro kona patim? Dje! Dje e me punës, dhe të ta në shkrua në këtu, dhe t'ja vë në emri restaurantit. Gjimi, po do përne ma lokalin. Lokalin, këtë lok, kafe në qubë, a ja qove parët, la? O, ja qova, ja dhash, nuk i mur. Besa me, me kim sa ronda mele, besa me. Besa me, përne, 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 sikur aje ka nga, besa me muqaj. Me muqaj, qar një besa me muqa, besa me. Sa me, qa pëllqen, besa me muqaj.